Good afternoon. I thank you for the invitation. When I came here this year, I'm very happy from your new department, and thank you very much for it. And I think that good perinatal care is continue to do neonatal care, because when is the good neonatal care, that is outcome for the prenatal care. Without neonatal care, the obstetric can treatment the woman, but without the neonatal care, we cannot, we could not good results. Atëherë ju falenderoj për mikpritjen. Doja t'ju thoja që është hera e dytë që vi këtu dhe jam shumë e kënaqur me rezultatet që gjej. Për mendimin tim, kujdesi I mirë perinatal është, do të thotë, edhe kujdes shumë I mirë neonatal. Meqense pa një kujdes shumë të mirë neonatal, nuk mund të kemi rezultate të mira në trajtimin e gruas dhe të fëmijës. Thank you. Can I start with questions? This is a little bit shift it to the right because the low. Yes. Yeah. Okay. Thank you. So, once which I go. Maybe this. No. Which? Yes, no, by left one. No. Never mind. Never working. Yeah? Maybe longer way? I'm sorry. That's good. Okay. The neonatal care went by the long way from the 1960 years in Europe and world. The first time was about the ventilatory support and only ventilatory support without anything, start with total parenteral nutrition. When I start with the neonatology care, it was in 1990, we ventilated all preterm babies under the 1.5 kilo. And during last year, we find any way for the treatment of preterm babies, not only our experience, this is experience in all world. In 1970, it was only without ventilation without surfactant, less comfortable device, or without intubation only. Maybe you know the name is pulmarka. That is only negative pressure over the thorax, no inside. Në fillimet e neonatologjisë, trajtimi për fëmijët e lindur para kohe dhe për fëmijët e lindur në term me probleme pulmonare ishte shumë invaziv dhe shumë I rëndë për këto fëmijë, ishte pa intubim dhe me presion negativ mbi toraksin e fëmijës. Sigurisht që pati një rënje të mortalitetit, gjë që shtoi shpresat për mbjetesë të këtyre fëmijëve. And neonatology has a very quickly way to now time, because you show when you see on the picture that is only 25 years. That is a really short time for the strong change in neonatology care. And now we use the surfactant. We use the nasal CPAP, total parenteral nutrition, with the beta component and all another system which I spoke about.
in neonatology is only two things as base evidence. The first is using of the surfactant. Without surfactant, before the 20 years, more babies, around 2 kilos, died. In this moment, we use the surfactant in premature babies. Isn't what when you use surfactant and when don't use. Okay, sorry. Once more. You are tired. Very hard time. Okay. I'm sorry. Once more. Okay. Bertie, mundesh të lutem. In this moment is only two things as best evidence-based. Application of surfactant on the first step. Deri tani studimet kanë treguar dhe janë të bazuara mbi dy pika kryesore. Aplikimi I surfaktantit. Because isn't directly both when I applicated surfactant and when don't applicate it, both of gestation age. Në fakt nuk ka një kufi mes moshës gestacionale në të cilën duhet aplikuar surfaktanti dhe nuk duhet aplikuar surfaktanti. Some babies from the 37 week of gestation can have the RDS when start very quickly delivery with section for some trouble of the mother, when don't prepare for the delivery. Sepse është parë që dhe disa bebe që janë afër termit nga java e 36 e 37 e shtatzanis mund të paraqesin sindromin e detresit respirator, sidomos në rastet e seksios cesarea të paplanifikuar dhe në rastet kur seksios cesarea pa aktivitet lindje, pra kur fetusi nuk është I përgatitur dhe I stimuluar në mënyrë natyrale për të prodhuar surfaktantin e nevojshëm. And the second base evidence in neonatology is antenatal steroids. As Professor said before me, last, I would say 2-3 years, we a little bit changed it, the using about the protocol, because the monochorial twins, which are born at 34 weeks of gestation, sometimes has strong trouble with RDS. And in this situation, when we need to finish the pregnancy for the illness of mother or something and other things, we applicated the steroids to 34 plus 6 weeks of gestation. Dhe pjesa e dytë mbi të cilën kemi të dhëna shumë të forta në ndihmën e fëmijëve të lindur para kohe është përdorimi I kortikosteroideve përpara lindjes, pra në parat në lindjet para kohe, ku ne gjithsesi në 2-3 vitet e fundit kemi ndryshuar disa herë mënyrën e protokollit të përdorimit të kortikosteroideve, sidomos në lidhje me gemelarët, të cilët deri në e përdorim deri në javën e 34, në fund të javës së 34 të shtatzanis. Okay. In neonatology in the last years is, I would say, the 3 basic points about the care of preterm newborns. In the first step is good resuscitation or stabilization on the delivery room. The name is first gold hour. That is time when the baby, after delivery, start with all change, circulation, pulmonary, skin, temperature, with all. And before 10 years, all babies intubated on the delivery room, applicated surfactant under the 28-30 week of gestation, and continue on the neonatology unit care. But the last year was some studies. The last was the CURPAP study, which it was a control study, which one part was the babies with intubation and application surfactant on delivery room, and the second part was the babies which only stabilization on delivery room with nasal CPAP, and wait for indication for surfactant. The results from the study the results was the same, without difference. And for the babies, I think, and more people there too,
that is better for the baby's adaptation spontaneous than the very quickly intubation, because sometimes the intubation have time 1 minute, sometimes 10 minutes, because parameters on the mouse and technical troubles is sometimes yes. But new methods is very slowly after delivery wait for the spontaneous adaptation of the every newborns. Atëre, parimet e përgjithshme të kujdesit të neonatologjisë kanë ndryshuar nga ato të 10 viteve më përpara, ku më përpara për çdo prematur rreth moshës 29-30 javë moshë stacionale intubohej, aplikoi surfaktanti që në sallën e lindjes. Aktualisht ka ndryshuar sepse është bërë një studim shumë i madh në të cilin janë marrë 2 grupe kontrolli, një grup ku për sa lindurit prematur i aplikoi surfaktanti me njëherë në minutat e para pas lindjes dhe më pas dërgohej në terapinë intensive, dhe një grup i tjetër ku i lihej si thuaç ajo ora e parë e artë e adaptimit të prematurit dhe lihej si thuaç në fiziologjinë e vet, dhe vendimi për të aplikuar surfaktantin ose jo ndërmerrej në bazë të situatës klinike që paraqisej për sa linduri. Dhe edhe logjikisht, ndoshta është më mirë të respektohet vetë fiziologjia e të porsalindurit dhe më mirë të pritet për aplikimin e surfaktantit të bëhet një vlerësim i adaptimit të tij në momentet e para pas lindjes dhe më pas të merret vendimi për surfaktantin apo jo. Është parë atëherë nga ky studim i madh që rezultatet si në rastet kur prematurve nën 29 ose 30 javë shtatzanie u aplikoi surfaktanti më njëherë pas lindjes, si ata tek cilët surfaktanti aplikohej më vonë në bazë të nevojës që fëmia do të paraqiste, rezultati ishte i njëjtë. Okay. Only when the baby has bad adaptation with hypoxia or some long term the delivery, sometimes yes. After, when the baby really needs the intubation, after it we applicated the surfactant. Në klinikën tonë, vetëm në rast se bebi ka një periudhë adaptimi në sallën e lindjes, në momentet e para pas lindjes, një periudhë adaptimi të vështirë, gjë që kërkon intubimin e bebit, vetëm në ato raste ne e aplikojmë surfaktantin që në sallën e lindjes. Okay. The second step is only continue the first step, because when the baby will be spontaneous adaptation, we can continue to non-invasive ventilation support, but nasal CPAP, because 80% of preterm baby breathing spontaneous without surfactant first 1-2 hours. After it, the baby under the 26-27 week of gestation, 60-70% needed the surfactant. Over the 27 weeks, around 40. Atëre, hapi i dytë që është pra suporti ventilator jo invaziv, është thjesht një vazhdim i hapit të parë, të sapo përmendur. Dhe ideja është që ne në studimet tona kemi parë që rreth 80% të porsalindurve prematur deri në 30 javë shtatzanie janë në gjendje që të marrin frym vet në mënyrë spontane të paktën 2 orëshin e parë të jetës. Dhe pas këtij 2 orësh të parë të jetës, rreth 30% e fëmijëve 60% e fëmijëve të lindur në 26 javë shtatzanie kishin nevojë për surfaktant dhe për suport të lehtë ventilator, CFAP në këtë rast. Dhe Dhe deri nga 26 deri në 29 javë shtatzanie, rreth 80% e tyre vazhdonin të merrnin frym pa nevojën për surfaktant, pa nevojën për suport ventilator. The way is more cheaper. Është edhe më e lirë si mënyrë. And the second step, nutrition, is very important for the non-invasive ventilatory support, because when the baby hasn't power for the spontaneous breathing, he will go to ventilatory support. Dhe faza e tretë e kujdesit për të porsalindurin është pikërisht ushqyerja, sepse një fëmijë i cili nuk ka një ushqyerje të mirë konsumon shumë energji për suportin ventilator dhe për frymarrjet e veta spontane. Kështu që ushqyerja e këtyre fëmijëve është jashtëzakonisht e rëndësishme, pasi është një organizëm në katabolizëm të shtuar. Okay. This picture is away from the
baby on the ventilatory support to baby only on the nasal ventilatory support. The nasal CPAP isn't limited anything, any weight, any week of gestation. All babies, which we asked about the 300 grams baby last year, the baby was all time only on nasal CPAP, nothing more. Kjo është një foto që tregon kalimin e ventilimit, e mënyrës së ventilimit nga ventilimi endotrakeal, pra ventilimi drejtuar, në ventilimin me CPAP nasal. Dhe për këtë ne nuk kemi asnjë lloj kufizimi, as peshe, as moshe gestacionale. Ne kemi trajtuar dhe trajtojmë edhe fëmijë me peshë 300-350 gram vetëm me CPAP. Okay. About resuscitation on delivery room is new guidelines from last year. The first step is milking, that is placental transfusion in all newborns under the 32 week of gestation. That is by hand movement of blood from the umbilical to babies under the 30 centimeters up to babies. Atëherë parimet e reja të ringjalljes së të porsalindurit në sallën e lindjes së pari fillohet me ato që quhet mjelja e kordonit dhe e placentës. Në fakt që do të thotë shtrydhje e kordonit umbilikal rreth 30 cm larg bebit në drejtim të bebit, pra një lloj transfuzioni nga placenta në drejtim të bebit për të gjithë fëmijët e porsalindur nën 31 under 31 nën 31 javë shtatzanie. The second is thermomanagement on delivery room, which is very important because when decrease the temperature, decrease the heart rate, and decrease the perfusion on brain, intestine, on all. After delivery, now all newborns give inside the plastic wrapping, that is the plastic sheet, and baby in this plastic go to neonatal care unit. Pika e dytë shumë e rëndësishme në trajtimin e të porsalindurve prematur është ajo që ne e bëjmë, që është mbështjellja plastike, pra në një këllëf plastik futet bebi i porsalinduri prematur i thellë, në mënyrë që të bëhet kontrolli termik, sepse hipotermia shumë e rrezikshme për të porsalindurin prematur, pasi në këtë rast preket, dëmtohet, bie frekuenca kardiake, bebi është i prirur të bëjë bradikardi duke ulur fluksin e gjakut që perfuzionon trurin dhe organet vitale. Për këtë arsye, ne çdo fëmijë prematur të thellë e mbështjellim në një qese plastike dhe në këtë mënyrë transportojmë nga salla e lindjes në repartin e terapisë intensive. All stabilization of premature babies has to be with the PEEP. PEEP is very important for function, residual capacity of lung, every newborns, and for better compliance. Because when we start with PEEP direct after delivery, the lung has the better compliance, and on the next time, more of them don't need the surfactant. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme në ringjalljen e të porsalindurit është suporti ventilator në sallën e lindjes nëpërmjet një aparature neopaf, i cili prodhon presion pozitiv në fund të ekspirimit. Ideja e dhënies së presionit pozitiv në fund të ekspirimit është që të mbahen sa më shumë alveola hapur, që në frymëmarrjet e para të bebit për parandalimin e atelektazës pulmonare, në mënyrë që volumi, kapaciteti funksional rezidual i këtij pulmoni të mbetet i mirë, dhe shumica e këtyre fëmijëve që trajtohen nëpërmjet presionit pozitiv në fund të ekspirimit nuk kanë nevojë për ventilim, për asistencë ventilatore. About the oxygenotherapy on delivery room, most asking about last 5-6 years, and many studies continue, but in the last guidelines from last year said that in full-term newborns we don't use oxygen only when the babies has long time
heart rate under 100 beat per minute. In preterm babies, is a possibility for using from the start around 30%. Për sa I përket oksigjenoterapisë në klinikën tonë, dhënia e oksigjenit bëhet vetëm nëpërmjet monitorimit të saturimit të oksigjenit dhe 3 deri në 5 vitet e fundit parimet e dhënies së oksigjenoterapisë në sallën e lindjes kanë ndryshuar. Aktualisht që vitin e kaluar në klinikën tonë përdoret për fëmijët në term, ne nuk përdorim oksigjenoterapi për ringjalljen e të përsalindurit, vetëm në rastet kur frekuenca kardiake mbetet rreth 100-s ose nën 100 për një kohë të gjatë tek fëmijët në term. Ndërkohë që për fëmijët preterm, përqendrimi I oksigjenit të inspiruar që I jepet bebit fillohet me një përqendrim oksigjeni rreth 30%. About the prophylactic surfactant, I asked. Adrenaline is only applied only intravenous, no intratracheal as before some years. I applied it endotracheal before 10 years normal, but in new guidelines is only applied only in intravenous. Për sa I përket surfaktantit dhe intubimit, surfaktanti profilaktik dhe intubimit e sqaruam dhe më parë, ndërkohë që për sa I përket dhënies së adrenalinës, para 10 vjetësh edhe ne aplikonim endotrakeal, ndërkohë që parimet e reja të trajtimit të përsalindurit e rekomandojnë vetëm dhënien e saj intravenoze dhe ne aktualisht e përdorim vetëm në rrugë intravenoze, jo endotrakeale. The application is possibility if you haven't any possibility for IV application, but the doses has to be 10 times more than normal. Megjithatë, në rast se nuk keni mundësi për rrugë intravenoze për aplikimin e adrenalinës në sallën e lindjes, rekomandimet kanë ndryshuar. Aktualisht doza e adrenalinës që jepet endotrakeal duhet jetë 10 fish më e lartë nga ajo e rekomanduar 10 vjet më parë. At the first time was in a new guideline about the resuscitation, speak about the discontinuing resuscitative efforts. That is a little bit ethic problematic on the delivery room, but in the guidelines speak about when you can stop it with resuscitation if after 10 minutes if the heartbeat 0. Për sa I përket ndërprerjes përpjekjeve reanimatore për të ringjallur një bebe në sallën e lindjes, parimet e reja rekomandojnë ndërprerjen e përpjekjeve të ringjalljes në rast se për 10 minuta bebi nuk ka raje kardiake. Është një problem në fakt etik shumë I diskutuar në rrethet mjekësore. Këto janë rekomandimet e fundit. About nutrition, in our department we start with enteral nutrition really from first hours, very frequently first hour after delivery. We use the maternal milk or formulas and fortification of maternal milk from 100 milliliters per kilo per day, and every day we increase the doses about 20 milliliters per kilo per day. Për sa I përket ushqyerjes enterale të përsalindurve prematur, ne e rekomandojmë dhe aplikojmë ushqyerjen enterale, pra nga goja, që në orët e para, mundësisht që në orën e parë pas lindjes. Zakonisht përdorim qumshin e nënës, në rast se nëna nuk ka përdorim qumësh me formul, dhe fillojmë fortifikimin e qumshit të nënës në momentin kur bebi është në gjendje të marrë nga goja rreth 100 ml për kile në ditë. Dhe bebi kalon, pra ndërpritet ushqyerja, ndërpritet dhënia e perfuzioneve endovenoze, kur bebi është në ushqyerje të plot nga goja, pra kur arrin të marrë një sasi prej 150-170 ml për kile në ditë. For enteral nutrition we use the permanent orogastric tubes or syringe from 32 weeks of gestation, or after the 34 week of gestation we start with breastfeeding. Për sa I përket mënyrës se si aplikojmë ushqyerjen enterale, për fëmijët
deri në moshën 32 javë shtatzanie ne përdorim sondat gastrike permanente, pra që lihen në vend, nuk bëjnë heqjen dhe vënien e sondës gastrike. Ushqyerja me shiring me pika fillon nga java e 32 të shtatzanisë, pra në bebet e lindura mbi javën e 32 të shtatzanisë, dhe ushqyerja me gjë fillon mbi 34 javë. Okay. The total parenteral nutrition, we spoke about it last year too. This component of total parenteral nutrition is a little bit changing every year, every some period. And now is the guidelines for the parenteral nutrition is composite altogether. Glucose, amino acid, lipids, and ions from the first day, from the first hour after delivery. Because the baby which born very quickly lost all calories from mother. And when you start with total parenteral nutrition later, the baby is in the catabolic phase and very slowly go up to anabolic system. Për sa i përket ushqyerjes totale parenterale, pra ushqyerjes me rrugë venoze, këto në fakt parimet për këtë lloj ushqyerje ndryshojnë shumë shpesh, çdo 2 herë në vit ose çdo vit. Megjithatë, ideja është që të jepet një përzierje mikse nutrientësh për bebin e përsalindur, mundësisht që në orën e parë të paslindjes, një përzierje që përmban glucide, aminoacide, lipide, ione. Ideja është që të jepen sa më shpejt këto, sepse një bebe premature bën një shkëputje të menjëhershme nga ushqyerja që jep fluksi placentar, duke çuar këtë fëmijë në një gjendje katabolizmi të shtuar. Dhe ky katabolizëm në rast mungese të nutrientëve shumë shpejt do të kthehet në fazë anabolike, duke rënduar akoma më tej gjendjen e të përsalindurit. About the non-invasive ventilatory support, this system is reduce adverse effect, mechanical ventilation on the lung, decrease the incidence of BPD and decrease the mortality. Yeah, I would say. During the last 15 years, go step by step from the mechanical ventilation to only nasal CPAP, and the last year changing the position from the start of 2000 years, we applicated surfactant and continue with nasal CPAP. And now it's changing, we start with nasal CPAP and surfactant applicated after. Në 25 vitet e fundit, mënyra e suportit ventilator ka ndryshuar dukshëm tek i përsalinduri prematur. Në vitet 95, pothuajse të gjithë fëmijët intuboheshin dhe u aplikoi surfaktanti. Që nga fillimi i viteve 2000, me fillimin e përmirësimit të aparaturave për dhënien e CPAP-s, pra presionit pozitiv të vazhduar në rrugët e frymarrjes dhe surfaktantit, ne kemi pasur një rritje dukshëm një rënje të dukshme të displazisë bronkopulmonare, dhe që vitin e kaluar ne kemi filluar që të fillojmë suportin ventilator tek i përsalinduri me CPAP dhe më pas marrim vendimin nëse duhet ta bëjmë surfaktantin apo jo. Okay. Methods of non-invasive ventilatory support is nasal CPAP on the first step, nasal ventilation support when you use it here, bilevel nasal CPAP or high-frequency nasal cannula with combination with caffeine or aminophylline. Mënyrat e suportit ventilator jo invaziv tek i përsalinduri prematur janë presioni i vazhduar pozitiv në rrugët ajrore, është mënyra e ventilimit intranazal, një mënyrë që ju e aplikoni këtu, është CPAP-ja nazale bifazike dhe është frekuenca është high frequency nasal kanjula nazale me frekuencë të lartë e kombinuar me dhënien e kafeinës ose të aminofilinës. Some standard for use of nasal CPAP is after delivery, we start with the PEEP around 5 to 6 centimeters of water and oxygen by the saturation. Next step,
is only by the oxygen, sometimes by the breath work. During the first hours, if the oxygen is only 21 fractions of oxygen, we decrease slowly PEEP every 1-2 hours, because overdistension of lung isn't good for the next spontaneous breathing. If the oxygen is between 22 to 30, we only wait. If the baby is on 21, we start decrease. If the fractions of oxygen go up, we increase PEEP or applicated of surfactant. Gjithsa parime për përdorimin e CPAP-s nazal, parametrat që me të cilët fillohet CPAP-ja në sallën e lindjes, pra me njëherë pas lindjes, është presioni pozitiv në fund të ekspirimit me 5-6 cm, pra me këtë fillohet, dhe fraksioni i oksigjenit të inspiruar në varësi të saturimit të oksigjenit që do të ketë bebi. Hapi i dytë është pra i mënyrës së ventilimit me CPAP nazal varet nga përqendrimi nga fraksioni i oksigjenit të inspiruar gjatë 3 orëve të para. Nëse bebi është me një fraksion oksigjeni të inspiruar 21%, pra me ajrin në dhomë, fillohet të bëhet ulja e presionit në fund të ekspirimit me rreth 1 cm çdo 1 orë, 2 orë. Në rast se FiO2-shi po i bie shkurt është 22 deri në 30%, atëherë pritet, observohet bebi më tej, dhe në rast se FiO2-shi është më i rritur, është 30 ose ka tendencë për rritje, më shumë se 30%, rritet bebi në 7 cm, shtyllës ujit ose aplikohet surfaktant. Okay. When you use the oxygenotherapy, the baby has to have monitoring of saturation, because the oxygen radicals is very toxic for brain, for eye, for lungs. And normal limits of saturation, if the baby has the oxygen therapy, to 35 weeks of gestation is 85 to 93. Without the oxygen, the higher limit 100. Up to 35 weeks of gestation, the lower limit is 89. Kur përdorni oksigjenoterapinë, qëllimi është të jepet sa më pak oksigjen, sepse radikalet e oksigjenit janë shumë të dëmshme për trurin, zemrën dhe mushkritet e porsalindurit. Qëllimet për saturimin e oksigjenit në varësi të moshës së barës janë deri në moshën 35 javë të shtatzanisë, synohet pra që saturimi i oksigjenit të mbahet 85 deri në 93%, dhe mbi 35 javë shtatzanie, synohet që saturimi i oksigjenit të mbahet 89 deri në 97%. This goes is for the midwives, not for doctors, because the midwives stay near to babies, and she have to changing the fraction of oxygen very frequently for the girls, these limits of saturation. Këto qëllime është mirë që të nguliten sidomos në kokën e infermierëve, sepse janë ato që rrinë dhe kalojnë më shumë kohë pranë bebit, dhe janë ato që kanë tendencën që duke parë saturimin e oksigjenit të bëjnë edhe ndryshimet në përqindjet e oksigjenit të inspiruar, pra që i japin bebit. Okay. We spoke today about the criteria of surfactant application. Prophylactic, I said that we applied it only with intubation on delivery room. When the baby spontaneous breathing on the neonatology unit, neonatal unit, we applied surfactant only by the fraction of oxygen. Under the 1 kilo is around 35 fractions of oxygen, more than 1 kilo per 40%. That is only to first 3 hours. Atëherë folëm dhe pak më parë për kriteret e aplikimit të surfaktantit në fëmijët me pesë shumë të vogël. Profilaktik e thamë që e përdorim vetëm në fëmijët që kanë nevojë për intubim në sallën e lindjes si pasojë të stresit respirator, dhe terapeutik ne e përdorim në rast se bebi i cili është i ventiluar me nasal CPAP do të paraqes. Në rast se bebi është në peshë në 1 migram dhe ka nevojë për FiO2 mbi 35% dhe është në nasal CPAP me 6-7 cm të shtyllës ujit,
Dhe në rast se bebi është mbi 1 miligram dhe ka nevojë të vazhdueshme ose tendencë për të rritur përqendrimin fjodyshin mbi 40%. Okay. If we applicated kryesore as here, 100 to 200 milligrams per kilo. It is by the cost. Ashtu si dhe ju këtu ne aplikojmë kryesorfin me 100 deri në 200 miligram për kile peshë. Në varësi të kostit. If the baby is old more than 3 hours, the criteria is a little bit lower. For it, that the functional residual capacity is establishment. And when the baby still needs more oxygen, it is some trouble with the RDS. Për sa i përket aplikimit të surfaktantit për te 3 orëshit, e cila pra këto 3 orët e para pas lindjes janë një fazë e cila tregon që është instaluar kapaciteti funksional rezidual pulmonarit përsa lindurit, dhe në rast se për te 3 orëshit bebet në 1 miligram kanë nevojë për FiO2 mbi 30% dhe sipap me mbi 6-7 cm të shtyllës së ujit, atëherë ne aplikojmë surfaktant, sepse kjo do të thotë që kapaciteti funksional rezidual i tyre nuk është vendosur maksimalisht, dhe në bebet mbi 1 miligram që kanë nevojë për sipap me 6-7 cm të shtyllës së ujit dhe me FiO2 mbi 35%. Këto janë pra kriteret çik më të ulta se sa në 3 orëshin e parë të lindjes, pikërisht për shkak të vendosjes së kapacitetit funksional rezidual. Okay. I know that some new method is a little bit trouble to on department. When I start with my chief using of nasal CPAP on the first year on this century, we primarily use of nasal CPAP only about 34% of newborns under the 750 grams. Now we have 80%, about 80% extremely premature babies on after delivery only on nasal CPAP. It was long way, and many doctors had to understand that the premature baby can breathe alone after delivery. Kur unë fillova punë në fillim të shekullit, në rreth vitit 2001, bashkë me shefin tim filluam të aplikonim sipapin nazal tek fëmijët me peshë të vogël. Fillimisht arritëm ta bënim këtë vetëm në 34% të bebeve me peshë nën 750 gram. Aktualisht jemi tek rreth 75%, 80% e fëmijëve nën 750 gram ne I kalojmë në sipap nazal. Dhe kjo tregon që fëmijët e prematurët ekstrem, pra me peshë shumë të vogël në lindje, janë në gjendje të marrin frym vet. Ka qenë një rrugë shumë e gjatë dhe shumë prej mjekëve mendonin që këto bebe nuk janë në gjendje të mbajnë frymarrjet e veta. Megjithatë, koha ka treguar që është kështu. Okay. About the application of surfactant, last, I would say, the 5-6 year used in Europe, method ensure intubated surfactant application and rapid extubated. This application protocol is from Denmark from 1998, but last 5 years his using is more frequently. Për sa I përket aplikimit të surfaktantit, një protokoll I publikuar në Danimark në 1998 prezantoi metodën Ensure, pra që do të thotë intubim, surfaktant dhe ekstubimi me njëhershëm. Pra, është aktualisht këto 5 vitet e fundit kjo metodë po gjen një mënyrë më të madhe e përdorimi. Pra, aplikohet, intubohet baby, aplikohet surfaktanti, ekstubohet dhe vendoset direkt në ventilim në sipap nazal. I show you this method on some picture. The baby, we use the nasal CPAP with the generator for the infant flow system, and the baby lie with this system on the nose. With this system, we intubated this baby without strong trouble. Intubated a tube with the ambu bag, applicated in surfactant by the needles. Applicated. During the application, we breathing by the ambu bag.
We don't fixing by the tape, only fixing by the fingers. And during first 1-2 minutes, we again extubated the baby, and after the baby lie on abdomen again and sleep. This procedure is for 3-4-5 minutes. Atëherë në mënyrë të shkurtuar, ju pat pamje të mënyrën se si aplikohet metoda Ensure, baby në ventilim me CPAP, intubohet, fare lehtësisht, aplikohet surfaktanti, ndërkohë që aplikohet surfaktanti me anë të shiringës së përthyer, baby ventilohet me ambuk për një shpërndarje më të mirë të surfaktantit, pastaj ekstubohet baby dhe vazhdon të rinë në nazal CPAP, mundësisht i kthyer përmbys flet. Kjo e gjitha si procedurë zgjat 3-4 minuta. Thank you very much. I think that every preterm baby has to unhappy in face. Happy in face. Perfekt, shumë faleminderit. Duke falënderuar doktoreshën, thank you doctor very much. I will pass for a quick round of questions. Pra duke falënderuar doktoreshën për prezantimin interesant, kalojmë për një round të shpejt pyetjesh nga qendrat tona. Dr. Reitano? I have to thank you, the doctor, for the excellent presentation, and I have 3 questions for her. First of all, we run a secondary unit here in Korça, and what is the logistics that we should use for not transferring premature babies in Tirana, in a tertiary unit? And the second one, if we have a 7 to 8% rate of premature births, is this logistics effective? The third one I would like to ask after she answers. I don't understand. Condition for transferring the baby. Dr. Reitano, I thua dhe një në Shqip, se ndoshta humbi diçka në... What is the logistics necessary for a secondary unit? I don't understand. Mund ta thuash në Shqip të lutem pyetjen? Po mund të them në Shqip, okay. Çfarë logjistike duhet të kemi neve si njësi sekondare për të mos transferuar bebat prematur në spitalin Mbretëresha Geraldine Tirana? What kind of equipment? Dhe në qoftë se neve kemi 1% 7 deri në 10% lindje premature, a është kjo Better for the baby? Yes, suppose the baby is born there, so what kind of equipment they should have there to assist the baby? Por deri në cilën javë të shtatzanisë për prematurë? And till which week of pregnancy? Which week of pregnancy? No. You think we can? I think it's about Born there and born there. And how can they treat her? Já si myslím, že se ptá asi na to, jaký děti mají z toho sekundárního oddělení jako transferovat na to tercián. I don't know if I understand you very good your question. If you ask me about which babies you have transporting to this third center? No. I'm asking which is the necessary logistics for we can treat these premature babies here in Korça, first of all. And if we have a rate, of 7 to 8%... Doktor Rej, lere të kuptoj një pyetjen e parë, doktoresha, pastaj të dytën, të lutem. I understand the question. Sorry. The question is, can we treat preterm babies in Korça? Dr. Milena, as far as I understand the question of Dr. Reitano, Neonatology care. Možná, že jaký přístroje teda mají mít, aby nemuseli transferovat. Jako v sekundárním.
Pořád mě tomu taky nerozumím, co vůbec. For the secondary center, as you are, I think that we can treatment babies under the 30 week of gestation, because when you will have only 3, 4, 5 babies under the 1 kilo per year or per some period, it is more less experience with the therapy. The smallest babies under the 1 kilo need do specialist care in the unit which have more experience. In Czech Republic is 12 perinatology center. Every has very good experience with the smallest babies. We have on our centers about 50 babies under the 1 kilo per year. That is the most of the all Czech Republic. The centers which has only about 20 has better results than our clinics. For the secondary center in Czech Republic is only babies under more than 30 weeks of gestation, more than 1.200 grams. And this is care with the nasal CPAP, with infusion therapy and short-time ventilation support. Thank you, Doctor. One more question. You have almost 10-year experience with treating premature babies. Have you any results? How are these babies that now are 10 years old doing? Víme, jaký je follow-up těch dětí. Těch malých? Jestli je koncent. We exercise this baby at the 2, 5, 8, and 11 years. The smallest baby under the 1 kilo under the 28 week of gestation, and last 10 years the result is better and better, because the babies which we start with this monitoring of follow-up in this moment has 11-12 years. 30% of them is have some troubles with eyes, with bronchopulmonary dysplasia from the cerebral palsy. The next, in the last period, last 2-3 years, the baby is 2 years old. The baby has the better results, because we think that we don't need the invasive method for this baby. The early neonatal morbidity as the BPD or retinopathy of intraventricular hemorrhage is directly down. And with it continue to the better follow-up of these babies. Thank you. Faleminderit, doktor Ejtano. Nga Shkodra, kemi ndonjë pyetje? Përshëndetje nga qyteti i Shkodrës, nga Spitali Rajonal i Shkodrës. Unë do doja ta falenderoja doktoreshën për leksionin shumë interesant, që na bën të kuptonin dhe vlerat e leksionit, por edhe vlerën e telemedicinës. Duke përfituar nga prezenca doktoreshës, unë jam këtu me këto mjekët neonatologë, kështu që këto kanë një pyetje për t'ia bërë doktoreshës. A mundena? Jetër. Atëherë do faleminderit për temën shumë interesante. Pyetja ishte për nasal CPAP-in. Përderisa ne në spitalin tonë praktikojmë nasal CPAP për pasurfaktant, pyetja ishte rreth pozicionit përmes, sepse dëgjojmë dhe pam në slajdin e parafundit, për këshillimin që dha për pozicionin përmes në nasal CPAP.
cilat janë favoret në këtë rast? Beautiful question. In our hospital, she says, we do apply nasal CPAP without surfactant. And I wanted to ask about the upside down, the belly down position. What's the benefit? Yeah. In most studies, the best benefit in position of abdomen. Existing is MRE picture about the fluid of lung after delivery and during the next period in premature babies, because the movement of lung fluid is very better, and oxygenation and compliance and decreased resistance is better on the position of abdomen. Is more study about it in MRE. Gjithmonë më shumë studime po e mbështesin pozicionin përmbys, sepse është parë në rezonancën magnetike të bebeve të porsalindura, në pozicionin përmbys është parë që drenimi i likidit që ndodhet i likidit intrapulmonar bëhet më i mirë, kapaciteti funksional rezidual është shumë më i mirë, oksigjenimi është shumë më i mirë. Pra, to janë benefitet e pozicionit përmbys. And the second point is the better stabilization of position for the babies, because when the babies lie on the back, he has the strong movement by the extremities, but on the abdomen lie a little bit quieter. Është edhe një pozicion më komode edhe për bebet, sepse kemi vënë re që kur bebi i ri i shtrirë në kuriz është më i agituar, lëviz më shumë ekstremitetet, ndërkohë që kur është i shtrirë përmbys është më i qetë, me pak lëvizje. Okej, shumë faleminderit. Thank you. Faleminderit Shkodra, në Vlorë. Edhe një pyetje tjetër, Orion, lutem, edhe një pyetje tjetër. Patjetër. Pyetjet tregojnë interes, kështu që pyetjet janë në fondën e pritore. Patjetër. Për asistimin në momentin e parë të bebit prematur, që ndryshim ka midis lidhjes së vonuar të kordonit dhe shtrydhjes? Duhet praktikohet shtrydhja e kordonit apo lidhja e vonuar e kordonit? Okay, about assistance in the preterm baby in the delivery room, what's the difference between late cord clamping and milking of the cord? What is the difference? What do you recommend? Yes, I understand. Thank you for the question. For the difference on the end without, but the clamping, the milking is a little bit quicker, the wait for the last clamping. And the first 2 minutes you have to start with the stabilization of the babies, better position of the neck, the starting with the better temperature, go inside the wrapping, you start with the application of PEEP. It is only about the time. Atëherë bëhet fjalë vetëm për menaxhimin më të mirë të kohës, rezultatet janë pothuajse të njëjta, por ideja është që në 2 minutat e para të jetës, ndërkohë që ti je duke pritur për të bërë kapjen e vonshme të kordonit, ti mund ta shfrytëzosh këtë kohë, pra duke bërë mjeljen e kordonit, këtë kohë për 2 minutash mund ta shfrytëzosh me stabilizimin e porsalindurit, me vënien e sipapit në undë, me mbështjelljen e tij, është thjesht çështje menaxhimit më të mirë të kohës. Faleminderit shumë. Nga Vlora, Stiliana, kemi ndonjë pyetje? Jo, faleminderit. Faleminderit juve. Nga Kuksi. Jo, faleminderit, nuk kemi Faleminderit. Atëherë duke falënderuar edhe qendrat tona rajonale për pyetje tepër interesante dhe doktoresh Milenën për përgjigjet. Jap fjalën profesor Kosovës. Në radhë parë do t'ju falenderoja ju që na kriju këtë mundësi që edhe në vendin tonë dhe në Kosovë lidhemi me njëri tjetrin, sepse bashkëpunimi gjithmonë do t'jap frutet e veta në punën tonë të përditshme.
I falenderoj të dy kolegët çek, të cilët kanë filluar të bëjnë një vizitë periodike në Tiranë, duke na testu, duke na uzu, duke shkëmbyer mendime dhe duke pa përparimet në mënyrë që dhe ne të ecim në eksperiencën e vendeve më të përparuara në fushën ku ne punojmë. Unë do të falenderoj edhe një herë si përfundim usalin dhe në veçanti profesor Latifin për gjithë sforcimet që ka bërë, gjithë mundin që ka bërë për të arritur ne në këtë ditë, të cilën do mundohemi gjithnjë më shumë ta çrryzojmë. Me këtë rast dojmë e lënë dhe një kështu informacion të vogël që rreth mesit të tetorit ne do të kemi prapë mundësi për 2 leksione tjera. Në nëndor kemi organizuar që do vi një mjek i huaj për të bërë operacione ku ne jemi pak mbrapa në drejtim dhe do të mundohemi po me videokonferencë në mënyrë direkte ai të shpjegojë gjatë operacionit. Kështu që duke testuar dhe teknikën edhe hap pas hapi do t'i vëjmë të gjitha mundësitë e telemedicinës në funksion, sepse ndoshta edhe tash ne nuk e kemi shumë qartë se sa shumë gjëra ne mund të bëjmë nëpërmjet këtij sistemi të sapo inauguruar në Tiranë. Edhe një herë ju falenderoj ju dhe gjithë pjesëmarrësit, sepse pa qendrat e tjera nuk do të kish kuptim ky leksion i sotshëm ose gjithë ky besim që është bërë në këtë drejtim. Ju falenderoj edhe një herë, edhe ju falenderoj edhe në emër të stafit. Dhe ta vazhdojmë këtë bashkëpunim të nisur, besojmë më së miri. Profesor Alimi, qofshi të mbarë, sepse jeni ata që çelni aktivitetet e qendrës telemjekësisë me njërë pas inaugurimit, ju të mbarë jeni, po ne urojmë edhe njërës që kemi zakon në gjuhën shqipe, qofshi të mbarë dhe le ta nisim me mbarësi këtë aktivitetet e edukimit vazhdueshëm mjekësor në distancë. Duke falderuar jashtëzakonisht të 2 profesorët çek, duke falderuar profesor Kosovën për të organizim kaq interesant dhe duke falderuar gjithashtu dhe koordinatorët tanë në rrethe për këtë mundësi. Koordinatorëve në rrethe ju kujtoj nesër takimin me 2 mjekët pediatër amerikanë që do të lektrojnë nga qendra e telemjekësisë së Prishtinës.